Ishim me Xola Sheun, live nga Kryeministria, në ambjentet e jashtme, tani ndryshkem në ambjentet e brëndshme me zonjën Elisa Spiropali, e cila na dëgjon. Zonja Spiropali, faleminderit për kohën tuaj. Përshëndetje, Lorela. Atëherë, po, të dëgjojmë në mënyrë perfekte. Do të lutesha vetëm pak minuta, do ndjekim një material në lidhje me temën që do të flasim për dhe tematika të tjera dhe më pas do të nisim bisedën bashkë. Gjykata kushtetuese e ka pezulluar ratifikimin në kuvend të marrëveshjes Rama Meloni për emigrantët. Ndjekim materialin me arsyet e paraqitura e më pas do ta bisedojmë me zonjën Spiropali. E për këto debate për të cilat janë shkaktuar në dy vendet e mbi gjitha për vendimin e kushtetuesës për një pezullim momentalisht do të flasim me zonjën Spiropali. Çfarë do të thot pezullimi dhe pse nuk u bë mundur votimi sot sipas jush? Spari, si Lorela, më lejo të them se ne i qëndrojmë pik më pik me vendosmëri marrëveshjes që kemi ndërshkuar me Italinë, qeveri më qeveri dhe të dy kryeministrat, kryeministri Rama dhe kryeministria Meloni. Besojnë, ashtu si edhe qeveria shqiptare dhe ajo italiane, që kjo është një marrëveshje që vjen në kuadër të marrëdhënies tonë të shkëlqyer strategjike dhe thellon bashkëpunimin mes dy vendeve tona, siç dhe ofron një model të ri bashkëpunimi në Evropë për sa i takon çështjes së migracionit të palishëm dhe azil kërkuesve. Ky është një problem impret, jo vetëm në Itali, po në të gjithë Evropën dhe Shqipëria, që është në prag të negocimit të kapitujve për antarësim në bashkimin Evropian, që sot, që në këtë momente, është e gatshme të bëhet pjesë e zgjidhjeve në Evropë dhe të tekaloj historinë e saj të marrjes së sigurisë nga Evropa dhe mos ofrimit të sigurisë. Ne jemi të gatshëm sot të ofrojmë siguri, jemi gatshëm të sot të bëhemi pjesë e këtyre zgjidhjeve dhe për më tepër për një shtet siç është Italia, një vend mik, një vend që na ka qëndruar e na ka ndihmuar në orët më të errta të historisë tonë, ishte detyrimi ynë dhe domosdoshmëri në shkrimi i kësaj marrëveshjeje. Sa i takon vendimit të gjykatës kushtetuese, ne nuk mund të gjykojmë mbi vendimet e gjykatës kushtetuese më spaku në vend, por mund të themi se ky nuk ishte një shqyrtim i kushtetueshmërisë, nuk ishte një shqyrtim në merit i marrëveshjes me Shqipërisë dhe Italisë, po vetëm marrja në shqyrtim, pra le të them konsiderimi nga ana e gjykatës kushtetuese i kritereve formale për shqyrtimin dhe me datë 18 marrëveshja me Italinë diskutohet në gjykatë kushtetuese. Nuk ka vend për komente të tjera, si qeveria, besoj ashtu dhe kuvendi, dhe unë jam shpresë plot që edhe opozita do ta kuptojnë rëndësinë e kësaj marrëveshje dhe nuk do bëhen një gjëm në mes marrëdhënieve tona të shkëlqyera. Ju dëgjoj me shumë vëmendje teksa padyshim ju thoni që Italia është një vend mik, gjë që besoj të gjithë shqiptarët e dinë, dhe që thoni që kjo marrëveshje sipas jush ishte e domosdoshme për të forcuar dhe më shumë marrëdhëniet mes po themi dy vendeve. Ideja është në politikë apo kudo tjetër, a nuk do duhet të ishte një win-win situation dhe çfarë fiton Shqipëria në këtë rast duke riforcuar marrëdhëniet me Italinë? Ka diçka që e fiton Shqipëria nga ardhja e këtyre emigrantëve, të cilët në fakt nuk është se piknisjen e kanë për të ardhur në Shqipëri, duhet thënë? Politika nuk është një treg i gjithë gjallë, marrë jap tani për tani, duhet parë në kontekstin e gjërë të marrëdhënieve tona, duhet parë se në vite, jo vetëm në 97-ën, po në të gjitha vitet e tranzicionit tonë, ne sigurisht kemi marrë nga Italia shumë më shumë se që kemi pasur mundësi të japim. Kjo është një mundësi për të shkëmbyer, le temi jo vetëm e migrant, të cilët sigurisht me drejt ju thatë nuk vinë për Shqipëri, po shkojnë për në Itali, po dhe eksperiencat më të mira është një praktikë inovative e trajtimit të migrantëve dhe është një mundësi që Shqipëria t'i jap shembullit që është një partner i besuar, jo vetëm për Italinë, por edhe për
bashkimin evropian. Ne e kemi dëshmuar këtë në NATO, e kemi dëshmuar këtë në Këshillin e Sigurimit, edhe pse jemi një vend i vogël, jemi një vend që dim të mbajmë qëndrime, dim të mbajmë peshë, ashtu siç pranuam refugjatët që vinin nga Afganistani i trazuar nga regjimi Taliban, ashtu kemi dhe mundësin që në teritorin shqiptar të vënd dispozicion mundësit tona për autoritetet italiane. Shqipria nuk do ketë asnjë kosto nga kjo marveshje. Nuk do t'i paguaj Shqipria kostot, as shëndetësore, as të policis, as të tjera kosto që mund të lindin në kohë që azil kërkuesit shqyrtohen në këtë teritor, se kemi të bëjmë në fakt me thjesht shqyrtimin e dokumentacionit, jo me qëndrim të lirë të migrantëve në teritorin shqiptar. Kjo është shumë e thjesht. Të gjitha shpenzimet do mbulohen kuptova, prej palës italiane dhe Shqipëria do jetë një partner në të mes. Italia një vend mik, siç e dim të gjithë, edhe kjo marrëveshje ashtu siç thatë ju forcon dhe më tepër marrëdhëniet mes dy vendeve. A është njësoj një vend kaq mik edhe Greqia, apo kthehet Greqia në një problem për Shqipërinë, apo kthehet Greqia në një vështirësi të madhe drejt rrugës në Bashkimin Evropian dhe a janë cënuar marrëdhëniet e rregulluara gjatë viteve me shtetin tjetër fqinj? Para se të hyjë në këtë temë, leoni të them edhe të shpjegoj edhe një moment i cili është keq kuptuar në shumë dalje publike. Flitet për një marrëveshje e cila nuk është kushtetuese, e cila nuk është bërë sipas rregullave të BE-s, po keni parasysh që Italia është një vend i BE-s dhe në të gjitha deklaratat e Bashkimit Evropian, kjo marrëveshje konsiderohet brenda kornizës legjislative të Bashkimit Evropian, ka asnjë problem kushtetues apo ligjor. Sa i takon shqinjit ton jugor dhe marrëdhënies, ju jeni në dieni të pozitës ton, e cila nuk është një pozitë e zgjedhur, po është një pozitë e kushtëzuar nga fakti që qeveria shqiptare dhe kjo shumicë nuk ka në dorë në asnjë moment dhe për asnjë arsye institucionet e drejtësisë shqiptare dhe as ndërhyn në çështjet e drejtësisë. Dhe kjo vlen si për qytetarët me komsi shqiptare, apo zyrtarët me komsi shqiptare, ashtu edhe për zyrtarët me komsi greke, apo çdo lloj komsie tjetër në territorin shqiptar. Të jemi të qartë, Shqipëria i ka bërë të gjitha detyrat e saj të shtëpisë, sa i takon procesit të screening, pra procesit të shqyrtimit të gjithë gjendjes së institucioneve tona. Deri më sot, 1000 profesionist të rinj të vjetër në grupet tona të negocimit, burra e gra, në Bashkimin Evropian kanë dhënë një shembull të jashtëzakonshëm se si mund punohet me vullnet e me profesionalizëm për vendin dhe ne jemi atyre shumë mirënjohës. Nuk e themi ne, po e thonë të gjitha institucionet e BE-s, nga Këshilli e presidenti i Këshillit, e komisioni e presidentja e komisionit, e komisioneri për zgjerimin, e drejtoria për zgjerimin, e të gjitha ata që kanë patur të bëjnë me grupin ton negociator, që Shqipëria i ka bërë pik më pik detyra, dhe Shqipëria është gati sot të nis negocimin e kapitujve themelor. Pra edhe kapitujve që kanë një rëndësi të posaçme, siç është sundimi i ligjit apo drejtësia. Ndjes për këtë se nuk do ju citoj fiks siç e that, por ideja ishte nuk e kemi ne drejtësi në dorë dhe nuk kemi se të ndyrim në çështjet qoftë për një qytetar grek, po ashtu dhe për një qytetar shqiptar. Pse nuk betohet zoti Beleri në ambientet e arrestit? Më lejoni ta vijoj pak argumentin sepse patjetër, më thuaj. Nuk mund të komentoj as mbi vendimin e gjykatave, as prokurorisë, as jam drejtor burgu e të tjera si këto. Por duhet them se sa na takon, ne me Greqin kemi marrëdhënien strategjike që kemi pasur gjithmonë dhe ne synojmë që edhe me vendim shqij, me Greqin, t'i thellojmë marrëdhëniet e bashkëpunimit dhe të shpresojmë që grindjet balkanike nuk në ndërhyjnë në çështjet e integrimit evropian. Shqipëria është sjellë në mes të Ballkanit
si një vend europian, sot e mot, ne kemi kuadrin më të plot ligjor sa i takon të drejtave të minoriteteve, të cilat respektohen jo vetëm me ligj, por edhe në popullatën e gjerë. Ne nuk kemi sot asnjë pengesë për qytetarët që i përkasin komësisë greke apo komësive të tjera. Jo, okay. Të jenë të interruar. Unë nuk dua në asnjë moment që ju të më komentoni vendimet e gjykatës. Po, më jepni mendim tuaj personal. Po. Jo, të lutem, Sidorela. Nuk po, përfundoj. Nuk kam personale këtu, sepse këto janë çështje institucionale dhe çështje ligjore. Dhe ne urojmë shumë që edhe Greqia mos të kthehet në një pengesë të pa drejt, të pa arsyshme për rrugën evropiane të Shqipërisë. Jemi të bindur, jemi besim plot që marrëdhëniet bilaterale mes dy vendeve nuk do ndërhyjnë në çështjet tona të integrimit evropian, ku 27 vende e ku presidenta e kryeministra të vendeve themeluese të Bashkimit Evropian nga Gjermania te Franca e të gjithë janë shprehur jo vetëm pozitivisht, po zëshëm në mbështetje të Shqipërisë. Dhe kjo nuk është një çështje e Edi Ramës, kryeministrit, nuk është një çështje e qeverisë, nuk është pronë e jona integrimin në Bashkimin Evropian, kjo është një çështje që i përket të gjithëve dhe të gjithë duhet ta mbështesin. Nuk jo për inat të Edi Ramës të shajmë të nxjim Shqipërinë. Në këtë çështje duhet jemi të gjithë të bashkuar në një zë, sepse ky është interesi ynë kombëtar. Dhe kjo është e drejta sa okay. I takon procesit të integrimit. Flasim Qikoni pak për politikën tonë këtu brenda. E penguar për vite e vite të tëra e si përfundoi historia e pengesave. Po. Tet kërkesa për tet komisione hetimore që t'jem korrekte. Të teta kanë gabime në krijimin e tyre, të teta nuk janë të pranueshme për t'u realizuar. Ku qëndron problemi me të tetë komisionet? As njëri së është tamam? Për t'i dhëmë përgjigje kësaj pyetje, duhet të kthehemi pak në kohë, kur ne së bashku me opozitën kemi patur dakordsi të plot që ligji për komisionet hetimore duhet të ndryshoj. Dhe pse e them këtë, Sidorela? Kushtetuta shqiptare është votuar në kuvendin 1998-ën. Ligji për komisionet hetimore është i 2002-shit. Ndërkohë, nga 2002-shi e mëtej, si opozita jonë, si opozita e tyre, tjerë ka quar në gjykat kushtetuse çështje të komisionet hetimore dhe kemi tashmë një korpus të plot të vendimeve të gjykatës kushtetuse dhe të rekomandimit specifik të gjykatës kushtetuse për të ndryshuar ligjin për komisionet hetimore. Dhe ne kishim rënë dakord në kuvend për të ngritur një komision ad hoc për ndryshimin e ligjit për komisionet hetimore. Pra për këtë nuk ka dyshim askush. Më dilit e tetë komisionet. Nuk është diskutuar kjo çështje ndër ne. Vim në çështjet konkrete. Dhe ky ligj do përcaktoj edhe mënyrën se si ngrihen komisionet hetimore, të cilat deri më sot kanë qenë një karikaturë e komisioneve hetimore. Kanë qenë thjesht foltore të zhvendosura nga zyra tona të partisë, qoftë anët, qoftë tyre, në sallën e kuvendit, që nuk kanë prodhuar asgjë përveç e zhurmës. Ajo e inceneratorëve prodhoi. Sigurisht që kanë probleme, sigurisht që kanë probleme. Ai është një debat më vete, sepse çështja ndërkohë ishte në gjykatën e posaçme. Edhe ai ishte një komision që ju fillimisht nuk e pranonit, ë? Masat ishin marrë. Tani, po dakord, e shijuan atë show politik, nuk ka asnjë. Ishte komision që prodhoi prova të reja, komision që çoi dhe Ramën aty të fliste dhjetor. Ka një problem me audion. Ja, ja, do bëhet gati për pak. Tani jemi, okay. Tani dëgjohesh, jo tani dëgjohesh, jo, okay, po. Alo. Po, tani dëgjohemi, po. Po, dhe okay, dakord. Pra, ndryshimet në komision ne kishim rënë dakord. Sigurisht që kanë probleme, sepse gjykata kushtetuese e përcakton që komisionet hetimore duhet të ngrihen për një çështje të veçantë.
Kuvendi nuk mund të marrë rolin e institucioneve të tjera, as të LDKP-is, as të prokurorisë dhe duhet të qëndrojë brenda kornizës vetë të detyrave kushtetuese. Të gjitha ato komisione kanë çështje të tyre, janë praktikisht deklarata politike të në formën e shkresave për kuvendin. Po mirë, këtë nuk e gjykojmë dot, pa parë nëse ata kanë prova apo jo për ato. Pikërisht, pikërisht, dhe këtu vjen përgjigja tjetër. Nuk kanë ezauruar hapat ligjor dhe kushtetues për çështjen e komisioneve hetimore. Pyetja është pse nuk shkojnë në gjykat kushtetuese dhe të marrin një opinion nga gjykata kushtetuese ashtu siç kemi bërë të gjithë. Po pse gjithmonë si për inceneratorët do veprojmë për çdo komision që ata do kërkojnë? Nuk janë plotësuar. Pse si mendoni ju Sidorela, që ata duhet të vinë edhe të djegin kuvendin e Shqipërisë, të vënë flakën. Ata po e djegin se nuk po lejohen të bëjnë opozitë me komisione, nuk është se po i ndezin kot. Pirotehnike. Ata nuk po e djegin se nuk po lejohen të ngrenë komisione. Ata i kanë mbledhur gjitha firmat që i duhen për të realizuar komisionet. Ata po e djegin kuvendin sepse një njeri i vetëm dhe familia e tij ka probleme të rënda me prokurorin dhe me ligjin. Jo, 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 ata po thonë në çdo moment që un kam pasur shumë prej tyre në studio. Ata thonë në moment që ne na lejojnë komisionet, ne shkojmë në parlament. Nuk po e bëjnë për Berishën këtë gjë. Na japin komisionet hetimore dhe ne shkojmë paraqitemi thonë. Do ta shihni dhe në vijim, sepse testi ishte a do ndjekin rrugën e institucioneve, a do vinë të rishikojnë objektin e komisioneve hetimore, a do ta çojnë në gjykatë kushtetuese siç bëjnë rëndom, siç bën edhe për marrëveshjen me Italinë pas një Po dhe u pezullua. E pas një qëllim. Po kjo është një çështje tjetër. Sigurisht që ata duan ta mbajnë ndezur zjarrin. Në kuvend, sepse ka hall ai që... Pse nuk ja shuani? Përderisa këto komisione s'kan asnjë vlerë dhe nuk ju cënojnë. Pse nuk e shuani zjarrin e parlamentit dhe lërini të bëjnë, se s'do prodhojnë asgjë sipas jush? Ne jemi të shquar për shuarjen e zjarrvënieve të tyre vimësisht dhe ne këtë kemi bërë, se në rast se nuk do bënin këtë, situata do shkonte krejt në një nivel tjetër konfrontimi. Ne kemi treguar një nivel tolerance dhe përmbajtje të pa precedent, si në kuvend, ku ju kujtoj janë sulmuar fizikisht deputetët. U është penguar hyrja fizike në përkomisione, në salën e grupit parlamentar, në salën e seancave, dhe sot ishte shfaqja, besoj, edhe më flagrante, ku deputetët e opozitës kanë bërë rolin e gardës së kuqe para gardës së Republikës. Dhe dua të shpreh indignatën time më të thellë për dhunën që ushtrohet ndaj punonësve të gardës, për dhosjet që u bëhen. Edhe ata janë binënash, edhe ata janë prindër, edhe ata kanë fëmijë që i shohin. Po pra, po dakord, apo i lini këta deputet që guxojnë të vënë dorë. Ja t'ju shpjegoj, se unë kam pamje tani, se ju nuk ndoshta nuk i shikoni. Unë kam pamje sot që u përplasën me gardën. Jo, po janë vetëm një pjesë e deputetëve të përjashtuar. Këtu s'po lejoheshin sot asnjëri të futeshin. Të prekin me dorë. Të prekin me dorë, po sepse po e përdorin njëri tjetrin si human shield, po i përdorin deputetët e tjerë që mund të hynin kuvend si mish për top. Ju i pat pamjet ku zoti Noka e të tjerë sulmon, thyen derën e kuvendit. Ju duke normale ju këto... Jo, mos, më duket normale, po aty ishin vetëm një pjesë të përjashtuar, jo të gjithë, aty s'po lejosh asnjëri të futesh në seancë. Më lejoni ta përfundoj. Ma thuaj. Leoni ta përfundoj, sepse nuk po kuptohemi dhe nuk i ndihmoni ata duke bërë avokatin e tyre pa asnjë. Se kam fare atë interes. Nuk e kam personalisht me okay. Ty, sepse sigurisht që ti sot me mua do debatosh, po flas për media në përgjithësi. Duhet mbajtur një qëndrim për këtë. Është e pamendueshme. Është e pamendueshme që Sali Berisha të vi vërdall në oborrin e kuvendit duke treguar prallat e tij dhe deputetët të bëhen mish për topin e tij në derë të kuvendit. Si deputetët që janë përjashtuar, ashtu edhe deputetët e tjerë.
Kjo nuk mund të ndodhi. Dua të bëj vetëm një pyetje thjeshtë, nuk dua të zgjatem më shumë tek kjo se rregulloria e kuvendit. Do të pyes për Berishën. Sigurisht bën këtë. Të lutem, më lejo vetëm të bëj një përmbledhje. Edhe merr dhe kontën tënde, nëse ke nevojë të pish pak ujë, që të kthehemi. Okej. Okay, ja, okay, në rregull, ja, okay. Atëherë, ideja është, zonja Spiropali, ta bëj sa më thjesht pyetjen dhe sa më shkurt se dua të kaloj pastaj te një pyetje e fundit. Në momentin që Shqiptarët i kanë votuar ata persona si opozit dhe si opozit e drejta e vetme që ata kanë janë komisionet hetimore, paka shumë, edhe duke ndryshuar ligjin e përjashtimit në një kohë afatgjate edhe mëtej se ç'ishte më përpara, praktikisht po lini pa punë një pjesë të deputetëve që janë votuar për të bërë atë që janë duke bërë, ata po kërkojnë të bëjnë opozitën, të ngrenë komisione hetimore. Kanë mbledhur firmat e nevojshme, kanë mbledhur gjithçka. Në momentin që ju pretendoni, pohoni se ata nuk kanë prova mjaftueshme për këto komisione hetimore dhe nuk do nxjerrin asgjë në dritë, pse i pengoni ti kryen këto komisione hetimore? Dhe njerëz se ju keni keq kuptuar dhe po më keq citoni. Unë as gjykoj mbi prova që ata kanë, se s'di ç'i prova kanë, si mund të jetë provë një deklaratë partie për një çështje. Por ka një ligj për komisionet hetimore dhe ka një ligj për mënyrën se si funksionojnë dhe ka një ligj se si do funksionojnë në të ardhmen me ndryshimet që nuk i përcaktojmë ne, po i ka përcaktuar gjykata kushtetuese sa i takon ligjeve. Pra, komisionet hetimore nuk janë deklarata partie, por rregullohen nga ligje dhe pikërisht të duam të bëjmë atë për cilën kemi rënë dakord me opozitën për ngritjen e komisionit ad hoc. Ku ata nuk prezantuan dhe nuk erdhën, zonja Tabaku solli propozimet e saj, zoti Spau propozimet e tij dhe në fund nuk e bën detyrën e tyre për cilën janë zgjedhur së bashku si opozit, të vinin në komision ad hoc dhe të bashkarisht të ndryshonim ligjin siç është e nevojshme. Ndërkohë që dhe ligji aktual ka përcaktime të qarta. Ne nuk mund të dalim kundër kushtetutës sepse deputetët e opozitës nuk kanë punë dhe Sali Berisha i ka lënë pa punë. Pra, nuk mund ta kërkoni ne atë që po ua bën nga mëngjesi në darkë, si në parti, si në kuvend, kryetari i palegjitimuar i partisë së tyre. Ju lutem na kuptoni për këtë. Por dhe ne duke i mirë kuptuar deputetët e opozitës, duke kuptuar gjendjen e vështirë në të cilën ata ndodhe, i këshillojmë që t'i drejtohen gjykatës kushtetuese ose të vinë sërish në konferencë të kryetarëve, të vinë në sallën e kuvendit, të vinë në komisione parlamentare dhe të diskutojmë ndryshimet ligjore, pse jo dhe objektet e komisioneve hetimore. Do e votoni arrestimin e Sali Berishës? Pyetja është e drejt për drejt, dhe të drejt për drejt do të japim edhe përgjigje në momentin që si këshilli i mandateve dhe imunitetit, ashtu dhe seanca do vendos në bazë të argumentave që sjell prokuroria e posaçme dhe të gjithë shqytimeve të tjera që bëhen në komisionin e mandateve. Ajo që unë mund të them, është që sfida që i ka bërë Sali Berisha sistemi të drejtësisë është pa precedent. Ishe shumë institucionale, nuk ishe të Spiropali e parlamentit, e keni akuzuar shpesh për shumë krime Berishën, da ju pyta do e votoni arrestimin e ti? Më falë të lutë. Ishe të po, merë një kontë tuaj. Është okej tani, zënja Spiropali, se dhe një pytjet fundit kam me të për para se ta falenderoj. Përgjigja që më dhatë për arrestimin e Berishës, ishte shumë institucional, ok, tani më dëgjon. Ma bëni gati, zonja Spiropali. Ok, për pak qaste, sa po tjetë gati, se kam dhe i pytjet fundit me të dhe pastaj do ta falenderoj. Përgjigja që e kemi tani, kam përshtypjen. Lidhur me arrestimin e Berishës, ishte pyetja e fundit, ku ajo tha do të presim vendimin që do të merret nga Këshilli i Mandateve në mënyrë që pastaj të ndjekim hapat e nevojshëm edhe të shohim se si do të vijë gjithçka deri në kuvend, megjithse Berisha ka sfiduar, tha ajo, drejtësinë në disa raste. E kuptoj. Mirë. Kam përshtypjen për pak sekonda do ta kemi edhe për ta falenderuar derisa të mbërrim drejt fundit të bisedës. Okej. Okay. Tani është gati.
në rregull. Kam përshtypjen ka një problem me lidhjen direkte me zonjën Spiropali, kjo edhe për shkak të gjendjes shëndetësore ose vuajë që kishte një gjendje gripale. Mirë, më regjia më njoftoni. E presim zonjën Spiropali, do bëhet gati për pak sekonda apo jo? Ok, e presim për pak sekonda, do jetë gati. Vetëm të na jap pak përgjigjen e Berishës, megjithse kam përshtypjen kushdo që ka parë ecurim për ballet e tyre nuk u vënë dhe ka të qartë edhe votën e zonjës Spiropali, thjesht nuk kuptova pse ishte aq institucionale në përgjigjen që na dha lidhur me nëse do ta votonte pro apo kundër arrestimin e Berishës. Ajo tha do presim vendimin që do të merret nga Këshilli i Mandateve, mënyrën se si ata do të analizojnë gjithçka dhe në fund do të kemi edhe një vendim që do të merret në parlament. Lidhur me komisionet hetimore, ajo tha se opozita nuk i kanë ndjekur ashtu siç duhet të gjitha hallkat dhe hapat, ne kemi kërkuar një ndryshim, tha ajo, thelpsor në krijimin e komisioneve hetimore, gjë për cilën nuk e kemi konkluduar asnjëherë deri në fund. Në fakt, unë sapo të përfundoj bisedën me zonjën Spiropali, do kemi një bisedë tjetër me zonjën Rida Tabaku për të parë edhe kahun tjetër e mos krijimit të këtyre komisioneve dhe të vetmit komision në fakt që aso kohë e kam tani zonjën Spiropali, më dëgjon, kam përshtypjen. Okej, zonja Spiropali për ta mbyllur. Ishit shumë perfekt. Ishit shumë institucionale në përgjigjen që më dhat për Berishën dhe arsyeja pse më kërciti si përgjigje është për shkak se keni pasur jo pak përplasje në parlament me të, duke akuzuar për krime të ndryshme dhe mendova që do ishte direkt një po nga ana juaj. Nuk e di pse më erdhi natyrshëm pyetja edhe aq troç që ju thash, a do e votoni arrestimin e tij? Ju po ngatroni debatet parlamentare, të cilat unë i kam bërë me vërtetësinë më të madhe dhe do i bëja dhe sot edhe në vazhdim me një çështje procedure të parlamentit që patjetër ka nevojë të jetë e plotë, të jetë e rregullt brenda procesit ligjor dhe këtu kjo vlen njësoj si për Sali Berishën ashtu dhe për qytetarin e fundit të këtij vendi të akuzuar për vepër penale. E kuptoj. Ne besojmë ndryshe nga Sali Berisha te procesi i rregullt ligjor. Ne besojmë që njerëzve nuk duhet ua bësh gjyqin në publik përpara se të flas prokuroria apo gjykata në fund. Ne nuk jemi nga ata që bëjmë gjyqje popullore, ne nuk jemi inkuizitor. Sali Berisha e ka bërë këtë të gjithë jetën e tij politike, ka akuzuar kundërshtarët politik, nuk ka lënë asnjë kusur, i ka bërë kriminal, i ka bërë hajdut, e të tjera, e të tjera, e të tjera, duke ua bërë gjyqin në publik. Ne jemi ndryshe, ne jemi munduar që edhe debatin politik, edhe pse të fort në kuvend, edhe ti ma përmend në intervista, unë e kam bërë në një nivel etike të lartë, duke munduar të tregojmë ndryshimin midis nesh dhe tyre. Ai që nuk ka lënë gjykatës, prokuror, kundërshtar politik, politikan pa akuzuar e pa denigruar, okay, është sot përballë një testi shumë të fortë. Do dalë përpara institucioneve të drejtësisë për t'u përgjigjur dhe këtu unë nuk i hy fare meritës së çështjes, apo do vijoj të shkatroj e të djeg parlamentin apo të cënoj rënd parlamentarizmin e proceset demokratike në Shqipëri. Nuk i ka asnjë nga ata deputet asnjë borx dhe Shqipëria nuk i ka më borx atij njeriu. Proces i rregullt për këdo dhe të përgjigjen aty ku duan. Në kuvend pastaj në bazë të asaj procedure do gjykojmë edhe për votën. Faleminderit shumë. Edhe në të ardhmen. Po, përfundoj. Ne kemi bërë barier për drejtsinë, për as kënd, as brenda, as jashtë radhëve tona. Si Dorela, si me bërë obrell për as kënd dhe as bëhemi pushk për as kënd. Qofshin këta dhe kundërshtarët tanë. I druhet Partia Socialiste Spakut? Dhe prandaj kërkojmë të njëjtin. A ka lidhje Spaku me ato ndryshimet që do ndodhin në pranverë që tha Rama në Kongres? Etike nga të gjithë. Ne proceset tona të ndryshimeve i kemi të brëndshme, ashtu si që jemi ne promotorët e reformës drejtësi, jemi ne ata që e kemi quar reformën për para, se pa këtë shumicë dhe pa këtë parti, ajo reformë nuk do ishte bërë kur, ashtu si që nuk u bë në 30 vite, dhe ndryshimet tona janë pjesëve diëson
për të përmirësuar administratën, për të ngritur atë në një nivel tjetër, edhe qeverin, edhe partin socialiste, në akte kuptim plota, vetë korrigjimi. Dhe sigurisht që ka vënd për vetë korrigjim, e sigurisht që ka vënd për mirësim, e ne duhet ta luftojmë me mjete politike korrupsionin edhe brënda nesh, duhet luftojmë pa tjetër arogancën në disa nivele, duhet të reformojmë disa nga sektorët kyç të vëndit edhe mëtej, këto janë procese politike. Ne nuk bëjmë gjyqje populore e as jetojmë në kohën kur prezumimi jo, dëgjova, po, thate edhe më herët. Ne besojmë tek këto parime, ashtu siç besojmë edhe te lufta kundër pandëshkueshmërisë, një problemi tmerrsisht të thellë që e ka penguar politikën dhe ekonominë shqiptare për shumë vite. Do ju ftoj një ditë për të folur më gjatë, ndoshta pse jo në studio. Të falenderoj shumë për kohën, zonja Spiropali. Shumë faleminderit për bisedën. Faleminderit, Cilola. Mirë. Kënaqësi me ty, se ti replikat i kenë si në parlament, i ke të shpejta. Faleminderit, faleminderit. Deri tani nuk kam synim për parlament, po faleminderit shumë për komplimentin.